Presidenti I Rusisë Vladimir Putin ka lëshuar një seri urdhrash për qeverinë. Në lidhje me marrëdhëniet e saj me qeverinë e re të Ukrainës, në një deklaratë postuar në faqen zyrtare të Kremlinit, Putin ka udhëzuar qeverinë e Rusisë që të vazhdojë bisedimet ekonomike dhe tregtare me Kievin, duke bashkëpunuar edhe me Fondin Monetar Ndërkombëtar dhe Vendet e Gëtetës mbi ndihmën financiare për qeverinë e Ukrainës. Sekretari për shtypje presidencës ruse I ka thënë agjencisë Interfax se Putin ka kërkuar po ashtu nga qeveria që të marrë në konsiderat kërkesën e autoriteteve të Krimes për ndihmën humanitare. Ndërkaq sekretari amerikan I shtetit John Kerry ka thënë se ka marrë garanci nga ministri I jashtëm rus Sergei Lavrov se stërvitjet masive ushtarake të Rusisë nuk lidhen me krizën në Ukrainë. Kerry ka thënë se Lavrov ka konfirmuar deklaratën e presidentit Vladimir Putin se Rusia do të respektojë integrimin territorial të Ukrainës. Kerry po ashtu ka thënë se I ka bërë thirrje Rusisë që të bashkohet shteteve të bashkuara dhe vendeve të tjera në përpjekjet për stabilizimin e Ukrainës dhe të mos ndërmarrë veprime provokuese. Rusia ka thënë se stërvitjet e saj ushtarake përfshin rreth 150.000 trupa.